Секретите ми сте дошло то радо телевизионите ко со вас, потакуваме еве кај ја овме емисионин Секрете Гужине. Сот, баш кме Фисен. Кожу сте? Фис не ка демин, фајни е бутам, сепсе че сму не кеми кат проблем. Јеми башк, де до кеми мусафер шум интересан, дю артист, ням микс артист, артистыш, сот, че до тгатуваја ни рецет шум интересанте пер јо. Микс артистыш, че нук мојто ми ик артите да култура се се законешт и кеми презент на премедија да јам презент ме веб плати тиене што се па дошт и кеми месин тун што се со еден во не мекс интересан се е фаза дрота они ветја му се фердам тон кога телевизион они вет коми га ту дуре цета да тале на фон подира ја kush kam i testu. Unë e dip se po folë qështë. Po, pëse? Se je ka jo ona e kuzhinës dëbardë. A ne i ka unë gjithmonë fitoj. Apo? Qërë e letë mbetet publikisht, po në këtë emision... Po të vizlum fëtyra kështë shumë... Do të fitoj unë. Unë do të triumfoj. Kështu që se... Bëm një rëmone që me musafiren, e zëllët anën e djeftë, që në publik i vjen në televizion anë a majtë. Kështu që... Shohen. Mirë, Fisi e tha, në anën time, është një musafire. Një musafire shumë interesante që po besoj që sot unë dhe ajo do të fitojmë. Me mua, në anën time të djath, është Arta Jashari Soprano. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjej. Fisi, në anën të ti, të majt, e ka? Bebe Sokulli. Bravo, Bebe. Bravo. Po, anën time djath të është... Të majt. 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 Unë e kokë në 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 djatë, se harova. Êshtë... Njësa Ferrati. Êshtë një mikë ime, është aktor, e njënit gjithë me plët vepra ti, me personajët ti, me emision, si në radio, si në televizion, kështë që... Prit. Ndërsa për musafirën time, e njëni të gjithë, sepse kanë shkruaj tërë të gjitha medjat e botës, sepse veç kjo për e lavdojnë musafirin e ti. A në të ka dole nga përfullim të është edhe... Unë nuk e lavdova, po qa përshre? Përshre të më thonë, tu ka fillu gore. Gora ka fillu? Sa të fillu i gore këtu? Kanë dhe krosin e shkolla me që po të... Po, 100 meter, kër e me konë... Qysh në vitin 1997, u konë shumë i shpejt. Që të konë 9 pikë sa? Jo, 10 pikë... Jo, mirë është... 9 pikë 6, nuk konë? 10, hajtë se pikë është... 10 pikë 2, unë e më rrisha dhe ka 11, po ma shpejt jo. Dhe me thonë, e komë vrapu në... Klubin Atletikës 3, që anës të konë garus kështu, unë e dhe që ka njerë. Mi thonë, dikujt nuk e besësht, po nëse s'ka dhe. E pa besushme. Me na pa. Po, misërve të dytë, misërve, misërve të orta, misërve, da? Misërve, Gjim. Kënën si, misërve, Gjepëm. Ta është recetat nga tunë edhe përshpojnë dhe kërë. Fandiri që ardhët me ne, me emision Sekrete Kuzhine në Radio Televizion e Kosovës. Orta, je kësa here me dhuratën dhe... Edhe po ndihet në durë, sigur. Me kënu, s'kena me qëti me kënu, kështë që... I nuk i dihet. Êshtë veni ku kënon. Kur nuk i dihet. Njëri ki shfaqet edhe ato, a kur nuk i dihet, a? Kur nuk i dihet. Me po mu gjindë në ndonjë situatë jo shumë të mirë. Okej. Disa vantajsh, me thonë. E alëshoj muzikës. Okej. Edhe po besoj që... Mirë, okej, mirë. Sa interesant, vazhdimisht, po njën disa vantajsh. Une vetëm thash, nëse rasisht. Nëse? Po, dhe përvejmë kërkun me ndruanën. Nuk ke për ata, sepse... Qëka ti me gatu, që mu? Po. Ok. Këto du mi qujtë petullat e mickës. Petullat e mickës. Po, ato tjera? Petullat e artës. Ok. Ok. Êshtë interesant dhe kemi zhjetë një recetë që e dërata më nga fulë pak ma shumë për recetë. Po, receta... Sepse është ideatorja e recetave. Unë e gjithmonë përmëndona me gjithë do receta që janë pak ma të leta. I falim djerë që shumë për këtë. Për letësina, po? Po, po. Të leta, të lezeqme, interesante, edhe në bitë gjitha që përmbajnë do një loj të perimeve me qenë se juria jonë janë fëmi. Edhe mënyra ma e mirë për me i bindë fëmijët edhe për me i do me thonë për me a ushty në dijetën e ty në pëmët edhe perimet, zakonisht përmëndona që recetat
në këtë emision të kenë gjithmonë perimin, sot e kemi spanaqin. Një që vendos dhurata se këto ish bashkë me qenë naj përshut ose naj biftek ose diçka. Qebesa është ka vun të fisi, zgjedhe një recetë me mish. Ka vun në emision në tjetër fites ku ti thom 1 kg biftek këto. Biftekon këto me ta. Mirë, receta nuk është shqiptare, është turke. Okay. Mirë po, pse jo me e bo edhe na me mësu diçka të re edhe me jo prezentu fëmijëve tonë në për mëngjeze, apo ndoshta edhe për darkë, ose edhe si mes shujt për me marë në shkolla, apo ku ta dion. Së të me thonë mishë për fëmijë, se edhe na të ndajki. Kështë që këto petulla janë të njelmta. Deri tash mi mësu petullat mi hongër me shëqer pluhën, ose me ndoni krem, çokolade, përmbi, ose diçka, ose gjem. Sot kemi vendosë me bo petullat të njëmta. Përbërësit janë shumica që i kemi në shpe. Pra kam pak qështë i ka kuzhina që... Demel? Demel? Ska zatu në një anina. Mi të ska që shë i ka kuzhina. Në këtë bukën unë e bëjë, për këtë mahalën e bëjë. Nishin, bed, në që të didurë bëjnë. Pe supës dhe re? Të spishtë. Dhe re, po, të spishtë. Me rastë. Mirë, mundeni me fillu recetën me që dini, në ndërkohë... Ok, për publik kështë e mirë dhe përbërësit po, recetës që po, të po, në ndërkohë ne po i bëjmë edhe, po i përmendim edhe përbërësit. Ate shumica përbërësve veç ndodhen në përshtëpijat tona, veza, kemi jogurt, kemi dy lloje mili, miel normal, që cilin e përdorim për pite, buk, etë ja, miel gruri. Edhe në këtë rast e kemi vetëm edhe pak miel misri, e cila do t'ja bëj pak më ndryshe shijen e këtyre petullave. Kemi djathë, spanaq, viz, krip edhe sod bikarbon. Krejt këto përbërës, në fakt edhe vajin e kemi, cilin do t'a përdojmë sot, krejt këto përbërës duhet bëhen bashkë me një enë, edhe me në antë një lugës të futën, të fërgohen, dhe më thonë, për me vëdhon formën e petullave që e mësut e i tashti kemi. Pyrë po janë të njelëta, të shopim se si po i presim fëmijët. Këtë lojë recita. Te e mundësh me vazhdua ne, unë e përvazhdoj me Mirsadin. Mirsad, kur ke gatu petulla herën e fundit? Hajde, që për ta bëj një pitje direkte, publike. Publike dhe në vetë. Me tregu që për gatu i për herë par petulla, po e kam një bindje për shumë të faqeshme që shumë të sheshme kom një do. Okej, okay, sumirë ti i ki hiren një princesh, një vajtë shumë bukur. Edhe një djohet që... Akili. Akilin, edhe po besoj që ki me qeni gatshëm, që edhe aty në mi u gatu, edhe me i përvu, edhe mirë, kjo, ata... Mirë, marveqe parakoshme me marigonën, apo po, që kështu marve? Që kjo recet është sinjale edhe për marigonën. Marigon një s'ka prej këti momentit, e një din një recet shumë mirë, kështu që një shujt kome ta hek. Publikesh në televizion, për thamë. Okej, okay, zemë rukry kjo punë, unë e gatu. Hada, muna me fillu? Po, lirisht, po, lirisht. Përshëndetje, unë jam Arta Jashari, soprano, dhe jam në emisionin Sekrete Kuzhine në RTK. Kundërshtarin tim sot e kam Mirsad Ferati, i cili sigurisht nuk ka lidhje me kuzhinën. Përshëndetje, miq. Jemi me emisionin Sekrete Kuzhine në RTK. Unë jam Mirsad Ferati, aktor. E kolegja jeme, Arta, po vje keqë, edhe nuk kam shumë respekt për muzikën klasike, sidomos për artën si soprano, po në kuzhinë, mi i banesave. Plus në kuzhinë hitës për mëna me... Mirë, në fund, besoj që... Do t'a vlerësojnë ato gocat, në fund. E, a din që atojnë për juve të muzikës klasike? Po. E di, shumë. A, e din. Ti jena shumë serios? Ja, ja, ja. Jo, ti jena shumë profesionist? Kalzojnë historie të ndryshme, për shembull e kalzojnë historie mas luftës kur janë këthy miqt, vllaznit, motrat, që me thonë. E ndërtajnë këthy dhe disa njerës që kanë vujt burgën. Edhe në një rast kalojnë ka teatri komtar, kësh pas një shfaqe, opera, diqka. O, tha që kësi muzikë që në lëshëshin burg, për me pranu fajin. Do me thonë për mi turturua. Ja, unë kam respekt, ama që kjo është mendimi për juve. Okej, okej. Se pranoj, po okej. Okay. Ja, për ja, shumë respekt për muzikën e juja, ama për kuzhinë. Artë, më palë. Shihemi të venë. Shihemi. Hajde.
A do në me ndirë sa ta? Nuk e di mësë është pak herët. Ojnë e kemi, po. Po. Jo, në kekesh. Qështë për jo shkojnë fund, bre? Për e të njerë, kanë të ndonë. Po më do këtë që fillu mirë. Mirë, herët i ke. Që të kito me vjetë. Që me zënë. Apo më dimu, më dimu pak? Qa për të më dimu, më dimu? Me spanas? Qështë për dovat? Mirë. Qështë për ju shkona, keni nevoj për ndim? Jo, s'kemi nevoj që une kom fillu me asistu me sotin. Në ndim. Pisat, je angazhu në bukur shumë. Në radio, po ashtu edhe ke një emision që moderon në televizionin Dugazhini. Është emisioni hashtag. Po, edhe emisionin në radio. Herë pasire të ndëgjoj, po ashtu kam qenë mësafir edhe në emision të radios të televizionin në ndësë kom qenë. Qështu që përbësoj që do t'jem në njoni prej emisionin e tua. Po ashtu aktor rezident në teatrin e Mitrovicës. Për një djallë është një angazhim bukur i madh dhe përbesoj që ishtë dashë me sinë një shambull edhe për të tjerët. Nuk e di, po Nina që kam hala energji ma tepër edhe që muna me punu. Kështu që e mira po është kur po fillojnë shfaqet në qytet, në teatrin e qytetit edhe atëhere po shpenzohet koha. Okej. Për ndryshe, në radio është në knatësia ma e madhe jemja se të shtuneve. Gjitha i stresi javës që është në ledhë. Aha. E moderon me Editën. Me Edita Dullën. Edita Dullën, po. Editën e njofë. Jemi bashkë me Edita Dullën, emisioni thirët 1-2. Aktore. Po. Edhe është interaktiv, është me rubrikat veçanta. Me thirje. Po. Me dëgjus vazhdimisht edhe gjithmonë e kemi një mysafir prej kohës pandemis e kemi mysafirin vetëm në linjë telefonike. Po që kjo nga kanë dihmu shumë se në këtë formë, po kemi mundësi me i kyqë në emision edhe me jam dëgju zonin, artist vetan, njerëzve që bojnë punë të mira në Evropë, ku ta di, në Amerikë, në... Po flasë për shqiptare tonë që gjindën në shtetet huaja. Edhe është knatësie madhe fis. Ti e konë veç njerë në safere dhe e ke një qatë një gjitë mirë që është aty. Po. Ajo dhe sigurëm jetë motiv me fillu javën shumë ma mirë. Êshtë një sen që radio nuk... Për mund, personalisht, që mundët me humë kurës, do të mbjetoj edhe do të jetoj për gjithmonë. Unë e thëmë që është dhe. Në radio... Ishë magji. Unë në vonë e këmë kuptu, po radio ishë magji. Ishë diqka shumë e bukur. Është e paspjegueshme lidhja që krijohet mes artistit, mes moderatorit, gazetarit edhe telefonuesve. Okej. Është e papërshkrueshme që ajo energji e mirë që merr ti prej njerëzve që nuk i sheh. Edhe ti mundesh me imagjinu, ose ata ti imagjinojnë ty se nuk të shohin ndryshe. Ti imagjinojnë qoftë më po shaqo vetëm përmes zonit. Po, po ty përmes zonit kishin menuar që ti e kanë. E kupton, ama njëjtë për mu kanë mundu që jëmë shumë i trash. Ma kanë thonë, ata që su më kanë njofë, nuk kanë njofë vetë si Micko. Okej. E ka një si zonë në radio. E kjo në emisioni hashtag që është pot njëtë ndit shtuneve, 19 natës, është një emision që më plëtson në një rash tjetër. Okej. Se me ta pa e qitë gjysën e themeve. Po, anë e më së pëndvejnë. Frit, jo këto e ki... Jo kjo, Gjafi. A do një e ndimu? Po. Ja, s'ko në vojnë. A po, mushit më së mangu në fund atin, se herë gjakin e një. Se qirë se... A, të qabonë edhe? Që? Hej! Ishë po të shkërë? Sa ma ka kuzhina jote t'lute? Qa, është kjo qyri? Më së bjevë këtu ideja. Po bjevë këto, a? Orë, se këta e përmendën zonin pak ma herët. Qisë nëse kemë mësia dhe zjatin. Kur jemi të zoni... Më më ndihmu, veç pak... Ta që janë njofë në zonin. Ta di për ndihmu, njëri në zonin. Po, asë në së fërë nësa janë njofë në zonin, edhe si janë njofë në zonin. Tregom pak për jetën e një sopranoje para pandemisë.
se tani këtë jemi të pandemija. Unë këtë punë që e bëj, e bëj prej moshës... Stanaq, po që? 6 vjeqare. 6 vjeqare. Prej 6 vjeqe, kom fillu me piano. Nuk po të kësaj e tash. Jo, të regoj, 32. Edhe... kom djekë rrugën e mami, edhe ajo është soprano, për ndryshe është profesorish. E kom vazhdu shkollimin, une jom rritë në Ljubljana, në Sloveni. Pas taj jemi këthy pas luftës këto, me siel kontribut në Kosovë në sferën e muzikës klasike, bashkë me frinë të mi. Këtë vazhdova shkollimin, kom qenë prapë në Sloveni, jom këthy, prapë kom shku në Berlin, master kom studiu, kësaj here për operë dhe për paracitje skenike. Atje sa isha vendosa që me u këthy këtu, me qenë se kemi pas atë shumë angazhim në landë të cilat këto nuk janë prezente atë shumë në Akademinë e Muzikës. Nuk janë atë shumë, apo ka edhe pityre që nuk jepen fare? Nuk jepen fare, sepse mungojnë kuadro. Unë po shpresoj shumë që kanë me u këthy ata që po dalin jashtë kolegët e mi, që kanë me u këthy pas një kohë për me mundu këto me sjell qatë frymën e... Qatë edhe mungesat cilat përgjensë. Që në mënoj që këmë bu mirë që jëmë këthy edhe pse ka qenë gjithmonë shumë debat kjo, që pse mu këthy, me vazhdu karrierën atje, kështu që une ma shumë mendova që është edu më këto, t'jem këto. Këmë marë pjesë në koncertet ndryshme, një që kisha me përmend, të ashtë përra bjenë me përmend, masi po folim vish pandemija e tutje. Kaku, bim, shpoj me dhe atje. Është koncerti i parë që kemi bajt me Filharmoni në Shesh, ishte vitin 2019, me dirigentin Toshio Jana Gisava nga Japonia, a i ka qenë ka orë disa herë këto, dhe kemi bajt koncertin madhështor në Shesh, a i ka me mbet gjatë në kujtes, që do më thonë, na përveç që nuk kemi ku me bo koncertin, sa altë kuqe, teatri komtarës është opcion, kështu që në Shesh dhe jenë bledh diku mbi 2000 persona që kanë ardhë, që është shumë dhe më thonë se për njëve, që i ka ka shumë publik dhe që s'kemi ku me i ullë pas taj në salë, s'kemi salë. Kështu që na përfunduam me atë koncertin, kemi bajt edhe koncertin e vitit të ri gala, të cilin shumë shpesha postoj edhe në rrjetet sociale, sepse ishte i fundi që ka qenë me publik, kështu dhe me orkestr, pa maska dhe me shumë njerës. Në kushte normale. Kështu që ka që ishte deri te pandemija. Pastaj me pandemi jemi zhvendos, mundojshim me video, me kështu... Mirë, u po më interesan, mos t'kallojmë halo, se kemi ko me folje edhe te pandemija. Qësh është jeta? Qka bën arta, frikulqohet në nxes, dhe ri probleme kaj. Kjo po më interesan. Unë kur zgjohem para pandemisë, flasim para pandemisë. Jo, është e njëjta faktikisht, sepse vokali kërkon mirëmbajtje gjatë gjithë kohës. Kështu që unë gjithmonë nuk këndohet herët, është gjithmonë vjet e tutje, kështu që kemi shpëtuar nga herët, më që herët. Unë zakonisht bëj vokaliza, i themi një, që bëjmë ngrofjen e vokalit në piano, merëm me qenën tim që kam, Wagnerin, okej. Edhe pastaj në punë, zakonisht punojmë mas dite, prej orës 4, sepse nuk kemi objekt, Filharmonia Kosovës, ku do të mund të punojmë në një orar normal, dhe nga një herë për para kemi ngjile dhe deri vonë në mbrëmje, kërë mbanim probat para koncertit. Buko. Shumë bukur. Mirë, dhe sa ju po flisni për koncerte, na... Tjepën pak shije. Shumë mirë. Kujdes. Pa me rak. Mirë, na vetë se kemi gati recetën, mirë sante është tu i dhonë shije me melmesat e ti të famshme. Nuk e di që është të bo për dryshe. Shojmë që është bidelë fënd. Kemi lu me dyshua. Jo, s'po dyshuaj, po është vendimi jyti, ja. Unë distancuam për disa melmesat. Mirë, edhe... Pse jeni distancu prej disa me këmisa? Ska lidhje, qëta është e shohet. Edhe... Ke qeni sigur me siguri, a shkojnë, a shkojnë. Êshtë gati në fund. Mësë bëtë që s'pomnin, pres. Kone me që e dja për shkip halatë, pak. Për di që po bosh kështë s'pomnin, po ka zana pëse se ke qitë qëto me këmisa. Qëta është e mojë, mërë. Mirë. Po më nona me gri që dja të lëqysh, po që nga shumë i but, edhe ndoshta ma mirë është veç me qitë. Jo, besoj që me lugën atë... Në smutë edhe pak. Besoj që me lugën qështo. Ok, qështo. Niska,
Funim pak për projektet, edhe funim pak për jetën. E thash në majhine që një prind një dy fëmijëve, e din gjithë që në këtë kohë, për atë edhe i përmena edhe disa projekte, so po keni kohë mja për të fëmijëve, që e po më në interesant. Sepse ka njerë të përnu shumë edhe jemi të ilonë keqë ata. Jo keqë, po nuk përrim mjaftushëm me ta. Jemi me fatë që i kemi prind gjallë, edhe unë dhe Marigona, edhe ata në ndihmojnë shumë. Po, koha projekteve në zakonisht mundohemi që këto punë me i bo paradite, ose me i bo gjatë kohë sa edhe ata janë qerëve, sa janë kopsht, edhe në përpiqemi që krejtë punë të mi mledhë, mi afru para orës 4. Sigurisht që këtë punën, nëse na dhe ngritemi në karierë, dhe investojmë vete, po printeri, po përse që janë dhanën shumë mas fëmijëve tyne, dhe mundohem mas kopshtit, kur ti marim, mi u kushtu kohën maksimale. Okay. Edhe pse, ti e din që puna jo nuk përfundon në rana teatrit, njëtë sigur që nuk përfundon në rana studios, qoftë në radio, qoftë në televizion, duhet edhe në shpe me punu, mu pregadit, me përcjell në gjarjet ndryshme nga vendi, nga bota, me përcjell edhe politikën, edhe mandena mi këthy ato pak me humar, mi ndryshu. E kështu që gjithmonë në njëhëm që përrim pak me fëmit, po atë pak kohë po mundohem maksimum me shfrytzu. Kjo rrës familjes, rrës fëmijëve, Marigona është ajo që kujdeset ma shumë, edhe ma mirë. Ata jenë të lidhën për saj, po knatësine kanë me mu. Gjithë për shodhurata që jenë shumë interesantë. A po, a? Vis me mu knaqen, përse. Me mu knaqen shumë. A shdi? Kështë më nanën e kanë vishë nanë. A po, mirë, okej. Okay. Linja herën për juve. Unë e kalon për juve, se... A, okej. Okay. Se edhe na, diçka këto me medmesa kem të bo. Mirë. Okej, okay, përdo një qka të mjësit, pra, ju për ne, për publikë. Jo, a, o qka je, ti bre, o qka je. Po këshirë me vjetë diçka për njëve këtu. Gjithë shtu ka qep. A mana, gjithmon shtyemi, sepse ajo kuzhina bardha të si që peshe, gjithmon zakonisht më takon mu. Nuk e di pse kemi lidhje kështu, kemi kriju një farë lidhje, edhe gjithmon fitojnë. Por, unë sot e këmë vesh një bluzë të bardhë, kështu që nështë ta ka të bëjmë në gjyrën e bardhë, që do të fitojnë. Në nërvash. Mirë, për të këthy të pandemia, ke qenë hit këto dit, edhe ke qenë një hit për të mirë. Ke bo buj e jo veqin Kosovë, e jo veqin Shqipëri, e jo veqin Balkan, po ke bo buj gjithandej. Më falë pak për këtë eksperiencë, ka ka ardhë komplet, kush ka qenë iniciator i lojmit edhe në trego pak. Veç për lojmin? Për gjithë shka. Prej kur ke fillu ti, që shi e ndjen ato momente, kur t'ka ardhë mundësia më ndej për me u intervistu, do të thot për... Asë se i dit pras. Unë kam 10 muaj që merrem me pacienta me COVID, në fakt njerës që më njofin, që më kontaktojnë në Facebook, zakonisht më shkrujnë, dhe më kërkojnë ndihmë në aspektin e orientimit, sidomos pasi që unë jam marrë me babin, tashmë e kam thënë që ta ndej, sa ka qenë me COVID, shpresoj që të mos rri infektohet tash. Dhe pastaj unë kisha një pacient, fëqinën tim, cilin jam kujdes, sa po thëm pacient, po a i ka qenë për mu familjarë, i cili fatkecisht humbi jetën, humbi betejen me COVID dhe pas asaj u distancova komplet prej spitalit, prej sepse përjetova shumë rënd. Dhe në atë kohë më kontaktun prej Associated Press, donin që të bënin këtë storjen, se si një soprano, po ndihmon. Unë asnjëherë nuk e kom mendu atë pjesë se a jam soprano, a qka jam, unë kom qenë vetëm një njeri që mu kanë drejtu mu edhe nuk kom mujtë me nejtë mi neglizhu njerëzit. Kështu që ka qenë një kohë gjatë që në mundu me mbindë për me bo storjen, se unë gjithmonë dhe qka është arsipse, nuk kom duhet tash sepse jam të kalu tash edhe emocionalisht në një fazë.
por filloi kjo vala tjetër e shumë pacient. Dhe kështu ashtu kisha punë shkoj atje, dhe pse jo pranova më në fund, por nuk e kom prit që kam e pas impact kaq të madh deri në kur e pash veten atë ditë në Washington Post, ajo fotografia aty ku e bënëm, edhe normal që për mu, kur e pash se për çfarë shkruaj aty, që tash kemi filluar edhe me uplifting news, domethënë po vazhdon, ai ka qenë para sa kohë dhe ka filluar tash me u shfaq prap në gazetë, e kom pa në gazetën Atlanta, në Georgia, që e kishë dalë fizikisht në gazetë, domethënë një faqe e tërë, që shkruan se si Kosova e sjell shpresën prap për humanizëm. Kjo për mua është më e rëndësishme se çdo sukses tjetër në karrierë apo çfarë do qoftë që kom arrit, themi kështu tash aden pa modesti, që me sjell emrin e Kosovës për diçka të mirë, përkundër me çka jemi na të marrë këtu, që është vaksinat dhe këto që nuk jemi këtu në procese banale, themi kështu, për ballë. Në një farë mënyrë edhe të neglizhuar. Të neglizhuar. Kështu që për mua ajo ishte ndjenjë shumë kriteri, tash, kriteri se nuk ishin pa fund, vetëm vinin kështu linqet ndryshme, edhe normal që jam gëzuar shumë që ishte kështu. Unë e kisha dashur në përmend, nuk e kom përmend më herët në ndonjë emision, që kam marrë një mesazh të fëmijëve të bacisme, ka qenë. Ata kanë qenë të dy pleq, kushi, që na kanë sjell bukën çdo ditë. Mua e babit, sa ka qenë ai me Covid, kemi qenë të izolum në shtëpi, për një muaj e gjysëm rresht, çdo ditë unë e kom gjetë drekën në qese të virë te dera. Dhe thirrja e parë kur u sëmur isha unë, dhe mesazhi i fundit që kam marrë nga ai ka qenë ti për mua je nën Tereza, dhe unë po të shkruj ty i pari që po ta shkruj këtë mesazh je ti e para që po të kontaktoj, jam më mirë, dhe kjo ka qenë mesazhi i fundit që ke marrë, që kam marrë prej ti. Normal është shumë e vështirë, por nuk kem disa gjëra nuk i kemi në dorën tonë. E vërtet. Unë të rëjnë në shprej ngushëllimet e mia, shpresoj që shpirti ti është duke të ndëgju tash këto, edhe të lutemi gjithë për te, për shpirtin. Faleminderit shumë. Ku jemi? Në emisionin Sekrete Kuzhine në Radio Televizionin e Kosovës. Mirësate, është në përfundim të recetës së ti. Kështu që, mirë s'ka, qysh je vëlla? Mirë. Mami mirë. Mirë, sigurisht pak u emocionum, po do të provojmë të kthehemi edhe të vazhdojmë garën. Po ne jam pothuaj se gati. Okej. Okay. Se ti je gati, atëherë që kjo veç u nxe, atëherë mundesh me fillu me masën. Në nisë. Dhe tashme, a me qujtë fillin dhe ratë që ta? A vjen fill? Fill nuk ishtë dasht më konë, sepse nuk po mush kur gjo, filli është diçka që mbush. Po një, e ko një si tem tashme, mush më ka për falj. Po unë po duke... Po harë që është gati për... Harë që është gati. Mirë, qaj o masa është gati. Masa është gati, dhe më thonë të mirësate, gati jena me masë. Po edhe të na është gati, bilirë na jena ma për para juve, se na e kina më dzi edhe bajnë. A në të shojnë, po. Po ne të shkojmë me qëta. Shtu je pak vojnë se. Afrojnë që të ndaqë. Ashtë, ta. Bisime. A ti e din, a të të ashtë. Që faqë? Ndo shta dy. Në bashkë me dy e pa një. Okej. Shku se dashur, një recetë shumë interesante, cilën jemi të gatu, pa e gatu në fakt mirësade dhe arta, të njëjtë në recetë me të njëjtë tatë përbërës. Ready, steady, go. Pak. Ti vojë s'ku nga vërë një vendë. Një s'ka dhe. Mirë është e se shëtitë. Se po. Zinë do një përse. Që të lirë është. E, kam një. Që shpë ju shkanë? Mirë, fantazi. Mirë. E, aty... Një pytja mja u bo kështë. Kështë veç nga Koreshtja. Që i keni kështë shumë matë bardë këtë masën, ose filën që shi të tjetë. Spanaqin kështë veç që ke në gjyë aty edhe e ke heka? Jo, nuk është shko. Jo, e kom tunë, qërë me qëka e kom tunë. Aha, tani. Me hile në i kam bërë. Se me hile?
Se unë nuk po ta çarë. Po na keni përdorë, s'pa nasim më shumë. Na duhet, nuk na duhet a heq kur gjove stonat jam gjelbër ta se kemi përdorë s'pa nasim, ndërsa jo e pas kemi. Ja, na kena përdorë më shumë s'pa nasim. Na kena përdorë mjaftueshëm me masë, me sasi. Me gjentilesë të madhe dhe kena respektuar s'pa nasim e kena prerë cop cop për merak. Çetë mi, vazhdo. Do me thonë sot kom hi allen. Kom vendosë sot gjithë shumë e mujtë ata du. Ma kanë zonë kuzhinën. Na, ta krejtë pas ka përdu. Jo, mërë me që. Aty në është edhe ma e barë. Jo, po përshetë që tamë. Si mos përdu këtë edhe ma e barë. Ka qitë jogurt ma shamë. Po, në siguri. Bukur, bukur. He, këta ma herët falen për fëmi. Por, Arta nuk ka fëmi. Arta e ka një qenosh. Nisa, kështë qenosh? Ajo është super qenë. Është që sa vite i ki, që është jeta me te. E kom vrejt që je shumë aktive në përjetet sociale edhe e kom vrejt që... Po, është antari familjes. Vagnerin e kemi që tash 9 vite, është Rottweiler. E kom marrë by accident, kështu. E mora në shpe dhe ngellit e ne. Unë jëmë marrë intenzivisht me edukimin, temi kështu, të ti, edhe është pjesë e jetësime. A është shumë vështirë me jetu me një qenë të tilë? Tash që... Sidomos në Kosovë. Kur ka fillu me u rritë dhe me u bo shumë qenë i madhë, kam fillu edhe probleme, sidomos në mentalitetin që jemi. Po. Sepse njerëzit e kanë frikën këtu prej qenëve dhe sidomos kur e shohin Vagnerin që është ma i madh dhe ma kështu është ndër racat më agresive, po ai s'është që agresiv kështu. Normalisht për territorin dhe për shtëpi është qenë i duhun që i runë shtëpin, që i runë pronarin, është shumë gjelëz për pronarin, për mu këtë ratë. Edhe, kështu. A është gjelozë dhe ndaj gjinis mashkullore të cilë të afruhen? A, po. Po, së do mos përsi pjesë. Me zme gjithë është shumë gjelozë. Nuk, kur jemi bashkë me Vagnerin, jam veç me Vagnerin. Nuk bën asë gjë tjetër, mjep vëmendje, heq, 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 heq. Adem, së do mos jo qenë dhe tjetë. Oke, suksese. Suksese në jetë. Që dhe me probleme po shkaktë. Ha? Mire e pas kanë bosët. Po bjen këtu po këshyre dhe po që satë mira i pas kanë bo. Na po punojmë. Jo s'po t'i shojnë e vlati që akitje se ki një zemë mazë veshë. Që shojnë atje aty? Veshë i poshtë, e ki po. Që thujnë... Ju që të ardhë më në këqyrë dhe i këto që po bujnë më shëta? Po, erdi këtu kështë po merë diçka edhe mandi edhe. Kështë po bujnë. Jo, dhe di edhe lajët. Oa! Ajde bre. Ajde, qka për duke. O, shumë për qena, po. Do me thonë, këtë recetit qëre, a ki dyshime, a? Jo, ja, nuk përpamë. Se juve nuk ju shkon shumë i mabit, i diçka ja keni njësë mu përgjane. Ja, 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 qëre, kem një dojnë sfide në atje. Më s'falë, pes, kur që më s'falë? Derim, kur më s'falë, shkër e s'falë. Hajt, hajt, se di se t'i dhënohet. Oke, po më duke që... Shtu dytë parët se në shumë bukra. Lidhe në shije nga konsentrojme. Nësa, dhe të një të i bëhë, ka të pak për emisionin që e prodhëm për gjdo javë. Në ashtë është njërë me dite njërëzit. Sot merë ko, ekipa, krejt me realizu. Apo në ashtë edhe radio je. Merë ma shumë po emisionin radio, se sa... Jo, më besojit njëtën ko, ma marrin të dyjat. Edhe në radio jemi me bashkëpunëtorë, jo bashkë me Edita Dullin që përmendëm, edhe Eptanin e kemi. Teknikën, DJ. Në më thonë gjithmonë, jemi me para pregaditje, edhe pse gjithë shka është live në radio, janë pregaditje që javore, janë gjarje që do të mi përcjel, janë pikat që do të mi bo gati, edhe pse ato krejt t'inglojnë si aty për aty, si loj improvizimi, mirë po jo, edhe punohet më herët. Edhe për televizion, njejtë për emisionin hashtag, është emision që përnime Fis Pum Knash. Edhe... Po mundemi me folë drejt edhe me debatu në dërshëm, pa përlamje edhe me intelekt.
Mësafirë që vinë në hashtag janë shumë shumë të mirë dhe të pregaditëm. Adin ftojmë profesionista, nuk ftojmë përfaqësues të subjekteve politike, me thonë, edhe nëse ndodhë nëjë politikanë nëjë herë me ardhë në studiët e hashtagut. Një diçka që aji e përfaqëson, ose përfaqëson diçka, ose profesionin që aji ka mas vetës. E mirë është se debatohet në dashëm, edhe qëllimi është më ngrit vedia. Nuk është qëllimi i emisionit me prodhu veç debat zhurshëm, qëllimi është me nxerë problemin edhe jo me shpallë fajtorin, jo mja bo kërkujna prokurorin në një formë, as mja bo avokatin dikuj tjetër. Mirë po veç mu vedisu rrëth problemeve, trajtojmë temat që janë aktuale, po gjitha temat që i trajtojmë janë me interes. Super. Po flasë me interes për gjithë shumë. Në po mëjë. Në erda veç me të shurë që po bani. Në primarojmë petlat më të mira në botë. Suksesa. Si që janë suksesa. Si që janë vjetë diqka. Si me zërë suksesa. Si me zërë suksesa. Lemon. Bukur, bukur. Ne i kena ma gjellë për ta. Okej. E jenë tema sociale, në hashtag, jenë temat ma sociale, kulturës, kemi preke dhe sportin, lifestyle, gjithë shka. Edhe bojmë edhe analiza, po edhe debatojt një të ko. Shumë, kështë në pashë që i ka vunë, herët i ka vunë. Shumë jemi kurështare me ditë. Ashtë të këshirin gjyra, se po të që gjyra. Një luftarake, më tu që i ka shumë. Ja, ta manë puna, ja, mos... Ati, mas pari që farmë bjemë një e komë, në qysh? Aha, t'lutëm, t'lutëm. Artës do t'mi prish, perla t'mi arë shumë. Ajë, oke. Ja, do t'mi respektu. Orta? Po? Mi përmende do koncerte në përmjet Zoom-it. Që mu do t'... Në për... Orë këm bajtë. Orë, në përmjet Zoom-it. Po. Oke, qush më të mundur aje? Po si, unë e fis. Po për di. Ajo është shumë mirë po funksionon, unë jam të majtë orë me profesorin. Jo, okej, më falë. Orë jo. Se në mendova, thashtë, mos jeni të këndu në përmjet Zoom-it. Po, jemi të këndu. Ajo më asiston me teknikë vokale, profesorin në Berlin. Sepse është të ndihmu për me pregadit koncertin që jam të pritë që një vjetë në papunësi, kur po apo ndrojnë masat. Apo në ambyllin, kështu që jam të majtë orë me të, sepse vokalit do të mirë mbahet me një supervisor. Qështu kamin kjo sopranoja famshme është Barcelonës e Spanjës? Montserrat Caballé. Montserrat Caballé. Ta. Edhe e këngu storjen e saj, ajo e ka pasë në koncert në Londër. Ta. Në vitin 1989 ose 90, nëse zgaboj, ose 88. Edhe në koncert shkon me ngumë koncert Freddie Mercury. Po. Edhe prej ati koncertit, Freddie Mercury lyp me e taku. Naturisht që Freddie Mercury në atëku ka qenë world famous superstar vokalisti i Queen. Shuj bre se më edhe që që ma bite. Po ta përshkryj një skenë. Edhe lyp me e taku. KBE, apo? E takon edhe vendosin me bo një duet, një kong një akushtu Barcelonës. Po përse e din kongë, Barcelona është një super kong. Ta është të regon mu, a ta mërvenja që mund është me posë një kësiloj mundësia, që me posë një x koncerti, edhe në atë koncert rastësisht me dëgju dikush, edhe me posë një duet të tjilë. A kemi atë mundësina? Nuk e di, por unë e kom zgjedh këtu me ne, kështu që unë këtu e kom sferën time të këndimi. Mu më ka ndodhë kjo, prej moshës 16 vjeç kërë kom dalë së pari herë në skenë, koncertet e mija, koncertet tona, i ka përcjellë këngëtari Bim Bima, Burimi. Edhe pasaj kom pasë një bashkëpunim me Bimin, e kemi një kongë 7 prilli, që është i kushtumë babiti. Edhe ka qenë një ndër këto të parat që unë kom provu me bo një bashkëpunim me një muzikë që s'ka të bëjmë me muzikën klasike, po që unë e kom këndu me vokalin që i kënoj normalisht. Edhe shumë mirë është pritë nga po pritë, e du në shumë atë fanë njërëzit. Shumë mirë.
që pak a shumë. Po, unë prapë them se... Unë mendoj që po, privet faktit që... Ti po thu për nai world famous? Po, pse jo? Kështu po thot, kështu që përderi sot, qika e kokët, tash më ndodhi kjo, e thej atë oku. Tash unë jam world famous, tash ti do dikush pak më. A, dhe mirë sa? Po, dash mi thonë fitilinit, po, edhe kësot këmë fitu edhe... Grej. Ta e bo, pak ma të bol. Inshallah, s'kom prishën se... Isha reagime të ekipës, së shumë njën keqë. Ja, s'ka dhe këtë. Ose përshinë dhe vetë pjatat, disa po duken që në... Si pjeska vica, uje, të e më zhen keqë, të e më zhen keqë. Ole, po, mirë, a di qka përbojnë? Pe i thrasim ato vajzat... Ekspertat i thrasim. ...bukuroshe, edhe ato e kanë shijen e vetë dhe e vlerësojnë vetë. Kështu që... Si u do kjo eksperiencë? Arta... Para se vidi vajzat, si u do kjo eksperiencë? Unë nuk jam kuzhinjere e mirë, e kam një kështu problem shumë, ko pas shumë droj, kur më keni ftu në emision, edhe mirë sa gjatë ka shku më diri. Po, ke shumë diçka eri, edhe shumë mirë edhe ku me vazhdu. A ke e pështirë? A ne kur t'i bëjmë. Jo heq, jo heq, që aspa, se ku pas e spirti nga. Jo, që të më thonë, ja kemi rritë cëllimin të pak të në artën, me në nësu një recetë. Ja kemi nësu një recetë. Good step. Unë e kom pranu ftesën më shumë të natësi edhe ju falenderoj. Mësova një recetë tre, mësova edhe mirë është që nuk është live, e regjistrohet, del, mandena, një YouTube është gjithkonë edhe komunësi nëse haraj. Me rikëthy edhe me papë ndryshe. Po, e thashë në fillim edhe kam jo botë e shpia. Super. Është koha për me i thirë ekspertat, e a ka ma mirë se sa... Unë përshë një farë tendencë në falë dhëratët, unë përshë që keni tentu pak me... Me lullu. Po, po. Unë ju më fokusu veqë në shije. Okej, e presim, e presim nga mendimin e juristas... Nëse na i qëtën peskavica petla tonë. Më të kalonë që është të... Ishtë me di që e nejtu. Unë e pata fjallin për të mija, se tonat kanë edhe salat, do me tonë. Anash. Ajde, po i trasim. Presim. Mi s'ta dirë që unë e këmë fitu? Apo një? Zdi pëse po insistën. Po unë e këmë fitu. Një dërë në tash, nësë jene, asë unë, asë ti si me këmë në garë. Po? Kemi posë mësëm për cilë kanë qenë në garë, edhe tash të presim. Mire ki. Edhe vlerësimin e Stines, edhe Teritës, edhe Eduardës, shtu që këto e dinë pak ma mirë se na. Qika? Apo jo, Stina? Qika Gjereniha, mirë se kini ardhë, unë e kom e fitusën. Unë e kom e fitusën të, apo? Që di? Ti s'kom qenë barë, të regoj. Unë e s'kom qenë barë. Ti keni mu. Haa, të ljumë, të ljumë. E, tash të shohëm. Tash të shohëm, a? Cila po dukot ma e bukur? Që kjo? Ty po të pëllë qëtëra e para? Oke, interesant. Tash të shohëm shihën. Tash të shohëm shihën. Që shkini kalu këtë ditë? Mirë, shumë mirë. A, po mësoni? Super! E njënë busi kur i gazmur, të triat për për të triat për për një të njëjtë në ko. E shumë bukur, sot keni me provu një recetë shumë interesant, që nuk besoj
që e keni provu në të kaluën. Sepse zakonisht këto petullat amerikane që shqyrim ne, jemi mësu me i hungër me gjem, ose me ndoni qokolad, ose me sheqer, ose diçka e tillë. Sot kemi me i hungër me kryp. Jo me ngjyrën krep, jo me ngjyrën krep, po kanë kripën mranda, kanë spanaç, kanë djathë edhe janë shumë interesante, një lloj ndryshe nga ato se cilën su. Me perim. Po, me perim në këtë rast dhe kanë spanaç. Kështu që ju ftoj të i provoni edhe të më tregoni shpiu duken. Që se vjen kec, munden edhe me dorë mi marë. Po, që shtu vjen malet. Që shtu keni malet. Interesant. Rit? Ma të mira ato me gjem ose me... Jo. Jo, a? Kjo ma e mira, se Rita më duket, në dritës më duket që nuk i pëlqejnë në mbëlsira. Jo. Nuk i pëlqejnë në mbëlsira, super. Shkoj edhe një tjetër. A të mira? Po të mërë nuk e qinë, tani... A po mërë me galojt që ka komë, Rana? Shumë e gjallë. Okay. Ka krep. Krep. Shumë ka krep. Shumë ka krep. Shumë gjat. Krep ka. Shumë. Pjesa jashtë shumë sas. Okej, është e Diego pak. Është e Diego. Çfarë është kjo normal? Okej. Kujdes, kujdes. Krep paska. Krep pun. Pak edhe te plume me krep pun. Për shijen tonë është pak më shumë krep. Okej, shumë. Ai tash e provoj me të dytë. Atë dytë. Mbaj firunin. Ale tak, żeby sobie to pomagać. Se fisy po folk, co? No kiedy drejt mi folk, kurian, tu próbuję, Uria. Czka, czka, czka. A nie, o. Czyto. Taman. Taman, czka. Taman mir. Taman mir. Taman kryp. Taman kryp. Taman szecer. Nie. Szkie ma mir. Okej. Nie, kie. Probaj e rritë edhe njëherë. Stina? Kjo ma e mirë. Se është pak ma e frimen, shien e ka shumë qëshme, kryp e ka taman qësh është. Mu kjo ma shumë përësarë. Okej. Edhe mu kjo se të i ka krejt, do me thëmë, kjo e pak ma shumë ma tej për të krypen, krypen, e kjo ma shumë, kjo... është ma normal. Ma normal. Rritë? Rita, është zgjede ajo të unë veç përbëja i gore, sepse unë edhe pisi që shtu ka njëherë kemi qef. Më shty pak. Kjo këne e përbëqanë, se është me e pikur ma shumë, a kjo nuk ka shumë krypë e më ma shumë. Ty të pëlqenë me ma shumë krypë. Super. Atëherë, edhe njëherë për fund, zgjede ajo të është, receta, është pjata e parë, që e përbove. Pjata e dytë. Pjata e dytë. Pjata e dytë, super. 2-1, dhe më thonë, a? 2-1, pjata 2 të fitan. E si së thash pak më herët, unë e fitoj. Falderit, prosë, se këto... Unë e kom dimuën që të pjatën, që ta që e fitoj, i kom dimuën e asoj vojzës, artës që ka qenë. Ja, a, unë e ku pëpitit orës, që kam dimuën? Po, a? Ka qefë këtë qështu, se... Falderit, shumë. Shumë falënderit. Qika, shumë falënderit që keni qenë edhe këtë emision së bashku me neve. Edhe shpresoj që shihemi në emisionet tjera. Shpresoj. Shikues të dashur, është koha për me iftu edhe njëherë mësafirët tonë edhe normalisht me i tregu që unë kom fitu me i se orta. Ka vërëzë me të qysh me hillin e vëndë. I ndru në pjatët. Do në ndru strategjina, për shësë për funksionat. Ma pak kryp. Se uam koj që jo po dalju në ka që ke kuzhin, jo që ajo kuzhin, po më pengon diqka, jo kështu, jo ashtu. Së është problemi ato, o, shoku jam. është problemi të musafirit, i ki musafir të... Sëpëq më thonë që qesin shumë kryp. Thuj ti që i ka musafirit pa kryp. Zi, dhe në strategjinë në bërë. Zi, ja petë dhe i për ndihem kështë. Skubadar. Dhe më thonë atë shumë diferenca. 20 me 2. Qështu t'i shka? Mirë që si në kanë 5 fëmi njëri edhe jënë vëzë 2 me një. Dhe nësë në kanë mujtë shumë. 2 një është. Faktën e kemi... Ndëgjom, edhe qatë nishin që i keni marë, dhije që fisika shtyk, shtu me, u shtyk e pak me krahë, dhe me... Ja, ja, se shtyk me krahë, dhe me mëri, të më përra.
Nuk e di. Nëse, nëse. Më do që... Tash me edhe që kemi fitu, si na, jo është Arta, jashtë Lori. Uroja me zama, të lukën. Faleminderit shumë. Urime. Faleminderit shumë. Arta Maura në mu? Natyrisht, unë pa ty s'kisha mujtë me bo që... Dhe me, po shumë drejt... Shumë personalja më shumë lundur që ke fitu, a me kuptu. Jashtë kuzhinës. Veç... jashtë, anë? Mirë, ishtë fantastik që të dytë, unë ju falenderoj që ishtë me ne edhe me sikur se Real Gjëzot Rosolës. Faleminderit shumë për ftesën. Shumë faleminderit. Gnaqen. Në të të mësumë një recetë të mirë. Kjo është dhe qëllimi y, që në përmjet ne edhe mësumë një qka, të aptuemi dhe në fund fundit të kemi në një recetë për shumë. Faleminderit shumë edhe për me. Faleminderit. Dhe për asistimin. Faleminderit. Edhe shpresoj që ke kalu mirë dhe nuk të kemi shti shumë në ciklet. Jo, jam knash sot, jam knash te për shumë me juve. Faleminderit shumë edhe një herë. Edhe jam shumë e lumtën që pranova me ardhë, se kom pas shumë të rojë për qëto, po tash jam shumë e lumtën që jam pësu me marru diçka, që fitova, winner! Faleminderit shumë edhe njëherë, Fisi? Faleminderit shumë që o mundum për këto minuta me qenë pranë jush, shimi jam nashme, një të nko në Radio Televizion Kosovës, më sarane gjitha emisionet mundin e me i pa dhe në kanalin zyrtar të RTK-s në YouTube. Faleminderit edhe prej meje, shihemi javën tjetër, miru pafshim deri atëherë. Thank you.